Duam, duam, vim nga ajo, nga e keqja më e vogël, më e madhe zgjedh në keqjen më të vogël që na rrotullohet, po s'ke, nuk ke rrugë tjetër. Sepse kapja e Ramës një mandati të tretë do të thotë që të mbaroj gjithçka. Mbaroj gjithçka dhe ju duhet veni dyshim që already që jeni në fakt nën presion, po Rion Velia dele flet për televizionin ora në çdo vend. Një televizion i drogës njëri tjetrin. Ja kam thënë edhe një herë, unë nuk e di që ju merrni parë nga droga, aq më tepër që rrogat ju tashin ja ju jep administrata shtetërore, se është në administrimin shtetëror. Atëherë me çfarë drejt ky njeri del dhe fol, ky njeri që është kapur, në përgjime me mafian italiane, ky njeri që ka bërë skandalet më të mëdha gjatë qenies tij në bashki. Ky njeri që është transformuar fytyrë nga frika se diçka bër, ne s'di masi gjë çfarë di ai. Pra ky njeri del dhe bën vërtet ky për korrupsion dhe për trafike, ky që i del emrin me ndërgatën. Dhe nuk i thot kërkush që nuk ke të drejtë, normalisht ai duhet shkojë në gjyqë nëse. Kush është ky? Ky është kryetar bashkie. Ky nuk është krye prokurori i Shqipërisë. Se kush është kriminal, se kush nuk është kriminal, se kush është marrë me trafike droge, i përcakton hetusia, prokuroria, por nga që ne s'kemi as hetusia, as prokurori, dhe përdorim hetusin e prokurorin për revanshe, kur nuk na bindet dikush, si që përbëjnë me orën, atëherë, shteti arrim këtë gjendje që nuk ka edhe rrim këta, që këta janë shkaktarët që kanë sjellë Shqipërinë këto. Nuk është televizori ora, me gjithë problemet që mund të ketë pronari televizorit ora, televizori ora vetëm ka sjell aq sa ka mundur mundësinë për shpreh fjalën e lirë. Kaq. Dhe ka investigu aq sa ka mundur. Kështu që çfarë? Dëmën ja kanë sjell të Shqipërisë. Këto qeveritarë që kanë 30 vjet